Sot rrethorës 10:20 në lagjen 16 të qytetit Korçës, një i moshuar ka qelluar disa herë me armë zjarri nga balkoni i banesës së tij, më pas është vetë izoluar në banesë dhe nuk pranon të dorëzohet. Për më tepër detaje do të kemi tani një komunikim të drejtë për drejtë me gazetaren tonë në Korçë, Daniela Zisi. Daniela, çfarë ka ndodhur? Rrethorës 10:20 të kësaj paraditeje, 71 vjeçari nga qyteti Korçës, i identifikuar nga policia si Edmond Naska, ka dalë në katin e parë të shtëpisë së tij në oborrin e banesës duke qelluar me armë zjarri 3 herë në ajër. Nga të shtënat me armë zjarri nuk ka pasur persona të lënduar, ndërkohë që paniku në këtë zonë ka qenë mjaft i madh për qytetarët, pasi është një zonë e populluar, në të dy anët e rrugës ka pallate dhe banesa private, ndërkohë që menjëherë pas marrjes së njoftimit, policia e Korçës mbriti në vendin e ngjarjes, fillimisht vendosi një perimetër sigurie në të gjithë segmentin që ndodhet përgjatë pallatit ku ndodhet i izoluar 71 vjeçari Naska. Policia ka vijuar negociatat për gati 1 orë 30 minuta duke i kërkuar her pas here të moshuarit që të dorëzohet, por ai ka mbyllur derën, ndërkohë që nuk ka pasur të shtëna të tjera me armë në ajër nga ambientet e shtëpisë ti, ndërkohë që forcat e shumta të drejtorisë policisë së Korçës dhe forcat rrenea, të cilët mbritën para pak minutash në vendin e ngjarjes, kanë rrethuar të gjithë territorin. Tani forcat rrenea do të përpiqen që të negociojnë me 71 vjeçarin për ta detyruar atë që të dorëzohet, ndërkohë që 71 vjeçari ka refuzuar gjatë 1 orë gjysmë të dorëzohet pavarësisht negociatave dhe thirrjeve të drejtorisë policisë së Korçës. Në vendin e ngjarjes ka forcat e shumta policie, ka dhe qytetarë të cilën ndjekin nga distanca zhvillimet e kësaj ngjarje. Ndërkohë që 71 vjeçari nuk ka qelluar më në ajër apo në drejtim të forcave të policisë, të cilët kanë rrethuar pallatin dhe të gjithë zonën ku ka ndodhur ngjarja. Të falenderoj Daniela për të gjitha këto informacione.